Banorët e fshatit Bellanice kanë vazhduar protestat e tyre, por kësaj radhe para objektit të Agjencisë Kosovare të Privatizimit dhe Qeverisë së Kosovës. Ata kanë akuzuar qeverinë për patërgjegjësinë, ndërsa kanë thënë se nuk heqin dorë nga pronat e tyre. Këto prona janë privatizuar nga AKP-ja. Edhe tokën më ka marrë, e kanë fitën, çka që kanë thënë, çka pishin në parola aty, e kanë bënë. Sa kanë dhënë tani në fyë kanë thënë. Hasdish zërdulli ja ka mësyr Prishtinës në kërkim të pronës së tij, të cilën thotë se ka trashëguar nga gjyshi. Deri para luftës së fundit pronën ja kishte marrë Shërgjimi, por pas luftës e kishte kthyer në pronësi. O të thoda na ka lidhur me këtë botën. Po jemi kundra pasonie thotë që na ka marrë pasonin private. Ti ku mirë bukën e këtë të jetë ku lirë ka pas. Ma kanë lirë hofë që në traktorës, e ku mërë bukë, e ku mërë familë, në shasë në dorë familë të jemi. Protesta e banorëve të Vellanicës së Malisheves është zhvendosur në Prishtinë, ku qindra banorë të këtij fshati kanë protestuar para objektit të Agjencisë Kosovare të Privatizimit dhe Qeverisë së Kosovës. Këshilli organizativ i protestës është takuar për disa minuta me zyrtarët e AKP-s, por ka dalë nga të ishgënyer. Absolutisht në dorë sjekim aty shifë dhe kjartë në pankartë aty durimit për e vijë fundi. Mas ta bojnë punën moshterë që tha mundësit demokratike, ligjore, dialogit, barveshë, me artete një makishë, nga nuk jemë për atë, po këta jënë të nëzitë, vetë qeveritarët në kanë qinë rrugë. Protesta ka vazhduar edhe para ndërtesës së qeverisë, por thirrjes së tyre për takim nuk është përgjigjur askush. Pyetni ministër, a jep mjeti për bukë? Pyetni ministër, a jep mjeti për shkollë? Jo, jo! Ndërsa Agjencia Kosovare e Privatizimit, nëpërmjet një njoftimi, ka sqaruar se privatizimi i pronave në Bellanicë është bërë në kohën e IŠKM-s, dhe është bazuar në dokumente kadastrale, sipas të cilave pronësia ka figuruar të jetë shoqërore. Sipas tyre, juridiksion mbi Agjencinë e Privatizimit ka dhoma e posaçme e Gjykatës Supreme të Kosovës, ku të gjitha palët që e konsiderojnë veten të dëmtuar mund të ankohen, ndërsa vazhdimi i procesit të privatizimit është bërë me që nuk ka pasur ndonjë vendim nga kjo gjykatë për të ndaluar procesin. Mbi 350 hektar tokë, sipas protestuesve, janë shitur prej AKP-s në vitin 2007. Pa e konsultuar asnjë prej fronareve.